Përshëndetje. Sot do ta ngjyrosim një vazo nga keramika, e cilën e kam punuar nga balta përpunuar. Është e gjitha ndërtuar me dorë. Sot po bëjmë edhe procesin e ngjyrosjes. Para se me fillu me ngjyrosje, e bëjmë skicën, që me pas më të lehtë me punu dhe gjatë punës me ditë ku me vendosë detajet që I nxerë në skicë. Skica të ndihmon që për çdo krijim me e finalizu sa më mirë. Para përdorimit, ngjyra duhen të tundet, për arsye se mundet një pjesë ngjyrës me kalu poshtë shishet, ose e tund me dorë, ose me brush. Sot do të punoj me ngjyrat që pjeke në 150 gradë, por janë ngjyrat që mund të edhe të mos pjeken. Janë të mjaftueshme për dekor. Tani ngjyrosim edhe anën tjetër. Ka dhe ngjyra që pjekën në temperatura shumë të larta, të pjekën deri në 900 gradë, cilat mund të përdoren edhe për bërjen e pjatave për keramikës, ku mund edhe të shërbejme të përngrënje. Për me qenë më të sigurt ku do t'i vendosim detajet, atëherë është mirë me laps e bo. Kjo ngjyra që po përdorim e bardha është gjysmë transparente, pra atë nuk po mbulon hapësirën komplet, po ne kthehemi prapë edhe mbushim atë pjesën që më vrejt sa më shumë. Ta shpresi pak dhe sot parë që me intervenu më ndej prapë. Ta shme ngjyrën e zezë I bëjmë pjesë tansore. Kjo është edhe dizajni final. Shpresoj që ju pëlqen edhe juve. Nuk do me thonë me qenë identike si skica, se gjatë ngjyrosjes, gjatë rrugëtimit mundet edhe me ndryshu. Kështu që këtë pjesën poshtë e lam me qëllim pa ngjyros, për me më pa dizajni komplet. Edhe kjo është finalizimi.